Ora, este a Pardolini e veglave i qenjes njerëzore. Ishte përdorimi i veglave të punës në topi para. O ma, më vjen për qeshur. Nuk e di pse. Nuk e di pse. Pse lexon një libër dhe të vjen për qeshur? Është gjë libër për qeshur ai? Jo. Po çatër. Po mundoj mos qesh. Hajde vazhdojmë leximin. Okej. Okay. E dyta, si e krijuan njerëzit zjarrin, morën dy gurë dhe i zun t'i fërkonin pa pushime njëri tjetrin. Pas kësaj vunë rës u provua një sasi mjaftueshme nxehtësie, nga e cila niste procesi i djegjes. Kur zbundua zjarri, rreth 1 milion e gjys vjet më parë, njeriu mësoi si 20 vjet më parë, njeriu mësoi si